Hazret Fatimia ishte vajza më vogël e profetit tonë të dashur. Ecja, qëndrimi, të folurit dhe të qeshurit e saj, ta kujtonte vetëm baban e saj. Ajo ishte e drejtë dhe fytyrqeshur njësoj si jati. Ishte shumë e sjellshme dhe shumë e turpshme. Pejgamberi i dashur e donte shumë vajzën e tij të vogël, Hazret Fatimen. Kur ajo hynte brenda, ai ngrihej në këmbë, e përqafonte dhe më njëherë i tregonte ku të ulej. Pastaj e përshëndeste duke i thënë: "Mirë se erdhe, o bija ime." Bukurinë e zemrës së vajzës së tij ai e lavdëronte shumë shpesh. Ato e krahasonte me hyrit e xhenetit dhe thoshte: "Vajza ime Fatimia është njëri hyri." Kur duqi e ledhatonte kokën dhe flokët, thoshte: "Ah, unë mora erë xheneti." Kur Hazret Fatimia u bë vajzë re, shumë njerëz kërkonin të martoheshin me të. Prandaj, pejgamberi i dashur lutej që ajo të kishte një martesë të mirë. Nga kërkesat më të mëdha të të nderuarit ton, ishte që vajza e tij të gjente një bashkëshor të përshtatshëm për veten. Atyre që e kërkonin vajzën e tij të bukur si drita, ai u thoshte: "Unë pres urdhrin e Allahut për Fatimen." Urdhri që pritej, më në fund, erdhi. Allahu i lartë e kishte parë të përshtatshme që Hazret e Fatimen ta martonte me Hazret Aliun. Hazret Aliu ishte një djalosh i varfër, por me besimin e tij si kala e trondiste tër botën. Pejgamberi i dashur i donte shumë që të dy, prandaj u gëzua shumë për këtë lajm. Pasi mori pëlqimin e tyre, e martoi Hazret Fatimen me Hazret Aliun. Ai i thoshte Fatimes për Aliun: "Bija ime, ty të kam martuar me të nderuarin e botës." Ndërkaq, duke u kthyer nga ata që gjendeshin aty, e vazhdonte fjalën duke thënë: "Sikur Allahu të mos e kishte krijuar djalin e xhaxhait tim Aliun, nuk do të gjente një bashkëshor të përshtatshëm për vajzën time Fatimen." U krijua një vatër e gëzuar dhe plot dashuri. Kjo martesë e gëzoi shumë edhe pejgamberin ton të dashur, Nipat si dritë. Hazret Fatimes dhe Hazret Aliut u lindi fëmija i parë. Foshnja ishte mashkull. Me këtë siharish e përgëzuan edhe gjyshin e foshnjes. Pejgamberi ynë i dashur dhe i gëzuar erdhi tek vajza dhe dhëndri i tij dhe u tha: "Ma tregoni birin tim." Edhe ata i sodhën foshnjën. Bebja me fytyrë trëndafili i buzëqeshte gjyshit të tij pejgamber. Profeti ynë i dashur e mori në krah Nipin edhe në vesh i thiri ezanin. Pastaj ja lyu me hurm të njom qëllëzën e gojës. Foshnja flinte rahat në krahët e ermisku të gjyshit të tij. Ai ishte shumë i lumtur. Pastaj gjyshi e pyeti babain e foshnjës: "Si ja keni vënë emrin?" "Ato i kemi quajtur Harb," tha Hazret Aliu. "Harb do të thot luftë," tha pejgamberi i dashur. Ai nuk e pëlqeu këtë emër që ja kishin vënë nipit të tij. Prandaj tha: "Emri i tij le të jetë Hasan. Hasan do të thot shumë i bukur." Edhe nënës edhe babait të tij u pëlqeu që pejgamberi i dashur birit të tyre në vend të emrit Harb ja vuri emrin Hasan. Sipas urdhrit të pejgamberit ton të dashur, Hazret Fatimia dhe Hazret Aliu u ndan të varfërve para argjendi. Kur foshnja bëri 7 ditë, ata në shenjë falënderimi ndaj Allahut ja therrën edhe një dash për kurban. Pastaj e bën sunet. Foshnja po rritej duke qeshur dhe duke lozur në një familje të lumtur. Pastaj kaloi afërsisht një vit dhe Hazret Aliu dhe Hazret Fatimes u lind edhe fëmia i dytë. Edhe ai ishte mashkull. Ati ja vendosën emrin Husein. Pejgamberi i dashur i donte shumë të dy nipat. Andaj thoshte: "O Zot, unë i dua këta, tuaj dhe ti." I vizitonte shpesh ata, i puthte, u merrte erë dhe thoshte: "Hasani dhe Huseini janë dy bërzilokët e mi në këtë botë." Edhe Hasani dhe Huseini ishin shumë të kënaqur që ishin nipat e pejgamberit. Ata
jetuan ditë shumë të lumtura me gjyshin e tyre. Ata ishin dy fëmijët më të lumtur në këtë botë. Ishin zemra e pejgamberit. Këta fëmijë me fytyrë si hëna dhe shikim si ylli, po jetonin ditët më të bukura të jetës e tyre, sepse po rriteshin në edukimin e gjyshit të tyre. Veçanërisht Hasani ngjante shumë gjyshit të tij. E kishte ballin e gjerë edhe ishte fytyrë ndritur, njësoj si gjyshi. Gjyshi i tyre i dashur i përqafonte edhe i puthte shpesh ata. Erën e tyre e krahasonte me lulet e xhenetit, edhe pse kishte shumë punë, ai nuk i linte pas dore nipat e tij. Bënte çfarë të kishte mundësi për t'i gëzuar ata. Çdo ditë shkonte tek ta, i përqafonte dhe u merrte erë, bënte shaka me niprit e tij. Ai u thoshte: "Luka, Luka." Do të thënë çapkon dhe u anzirte gjuhën. Të vegjlit kur e shikonin gjuhën e gjyshit jashtë, qeshnin me të madhe. Hysejni i vogël e pëlqente shumë këtë gjendje të gjyshit të tij të dashur. Kur e shikonin pejgamberin atë mënyrë, ata bërtisnin me të madhe të gëzuar pa mas. Gjyshi i tyre nganjëherë merrte ujë në gojë dhe u ahithte atyre, ndërsa ata iknin të gëzuar. Hasani dhe Hysejni e prisnin gjyshin e tyre me padurim. Sa të vinte ai, i hidheshin në krah dhe bënin lloj-lloj gjërash të bukura. Bënin mundje me gjyshin dhe loznin duke qeshur me të. Gjyshi i tyre nganjëherë i merrte në supe, nganjëherë shtrihej për tokë, i vendoste në kurriz dhe ecte me ta. Kur u vinte gjumi, i vendoste në djep dhe i lëkunte. Të dy vëllezrit ishin shumë të kënaqur për çastet që kalonin me gjyshin e tyre. Pejgamberi ynë i dashur e vendoste këmbën e Hasanit te këmba e tij, e kapte për të dyja duart dhe i thoshte: "Ngjitu lart." Hasani ngjitej nga këmbët e gjyshit të tij. Prej aty kalonte tek barku dhe më pas i dilte në kraharor. Pikërisht në ato momente, pejgamberi ynë i dashur e puthte fytyrën e Hasanit me erë trëndafili dhe e zbriste duke përqafuar. Hasani dhe Hysejni dëshironin shumë të loznin me mjekrën e gjyshit. Kur nipat luanin me mjekrën e tij, pejgamberi ynë i dashur bënte sikur ua kafshonte gishtat lehtë dhe pastaj puthte. Të dy vëllezërve u pëlqente shumë kjo gjendje. Pejgamberi ynë i dashur i merrte në supe të dy nipat dhe shkonte në xhami. Kur i shikonte Hazret Omeri ata në supat e gjyshit të tyre, u thoshte: "Sa mirë për ju. Jeni në supet e një njeriu shumë të vlefshëm." Pejgamberi ynë i dashur i buzëqesht atij dhe ja kthente: "Sigurisht, sepse edhe ata janë shumë të vlefshëm për mua." Dashuria ndaj fëmijës dhe pejgamberi. Profeti ynë i dashur i donte shumë fëmijët dhe u jepte shumë vlerë atyre. Ai dëshironte që ata të duheshin, të putheshin dhe të lidhatoheshin. Njerëzit që deri në atë kohë nuk interesoheshin për fëmijët e tyre, kur e pan vlerën atyre që u jepte pejgamberi fëmijëve dhe dashurinë që ai shfaqte ndaj tyre, filluan t'i donin edhe më shumë fëmijët. Duke parë profetin ton të dashur, ata u njohën me dashurinë ndaj fëmijës, i puthnin ata edhe e shijonin gëzimin dhe lehtësimin e tyre. Një ditë, pejgamberi ynë i dashur përsëri po i puthte nipat e tij, Hasani dhe Hysejnin. Kur papritur u hap dera dhe hyri brenda një burr. Burri u çudit kur e pa profetin që po i lehtëtonte ashtu nipat e tij. Duke mos e kuptuar këtë sjellje të profetit, ai tha: "Unë i kam 10 fëmijë, por deri më sot asnjëri nuk e kam puthur në këtë mënyrë." Pejgamberi ynë i dashur u habit që një baba të jetë aq i pa interesuar për fëmijët e tij. Pastaj i tha atij një përgjigje shumë kuptimplot: "Çfarë mund të bëj unë nëse Allahu ta ka shkulur dhe hequr mëshirën nga zemra?" Burri e kuptoi se çfarë donte të thoshte profeti. Ai e mori mësimin e kësaj ngjarjeje. E kishte kuptuar se ishte sevap i madh ta doje fëmijën, ta puthje dhe ta lidhatoje atë. Prandaj u pendua shumë që deri atë ditë nuk e kishte puthur dhe lidhatuar fëmijën e tij.
Pejgamberi ynë i dashur ua kish mbjell nipave të tij dashurinë dhe ëmbëlsinë e vërtetë e të qenurit njëri. Madje, edhe sikur të kërkonin ujë, ai nuk i linte të prisnin. Ngrihej më njëherë nga vendi dhe u jepte për të pirë. Prandaj, dy vëllezërit, edhe pse ishin orët e vona të mbrëmjes, nuk dëshironin që gjyshi i tyre të ikte. Edhe pejgamberi ynë i dashur nuk ua thynte zemrën, por priste deri sa ata të flinin dhe pastaj ikte. Kështu, kur nipat e tij si drita më në fund lodheshin nga loja, gjumi i zinte në kraharorin ose në prehrin e tij. Ata ishin fëmijë shumë të lumtur, rriteshin me dashurinë dhe erën e trëndafilt të profetit ton, Muhammed alaihi selam. Pejgamberi ynë i dashur dëshironte që Hasani dhe Hysejni të rriteshin mirë, që të ishin të shëndetshëm dhe të fortë. Ai i udhëzonte të merreshin me sport. Ai shpesh herë bënte mundje me ta, kërkonte që të vraponin, të hidhni shigjeta, të hidheshin dhe të notonin. Derisa merre me nipat e tij, ai asnjëherë nuk bënte ndarje, por vazhdimisht sillej një lloj me ta. Kështu, një natë pejgamberi ynë i dashur kishte shkuar të vizitonte nipat e tij. Dy fëmijët e bukur kishin lozur me gjyshin e tyre, ishin ndeshur në mundje dhe pastaj ishin lodhur dhe i kishin zënë gjumi. Hasani për një çast u zgjua nga gjumi dhe kërkoi ujë. Pejgamberi ynë i dashur u ngrit menjëherë nga vendi. Ja solli gotën me ujë dhe ja zgjati Hasanit. Ndërkohë u zgjua dhe Hysejni. Ujin që pejgamberi ja dha Hasanit tash kërkoi ta pinte dhe Hysejni. Por profeti ynë fytyrndritur nuk ja dha ujin Hysejnit, por Hasanit. Ky rast ja tërhoqi vëmendjen Fatimes. Ajo i tha: "Baba, më duket se Hasanin e do më shumë se Hysejnin." Pejgamberi ynë i jepte shumë rëndësi drejtësisë. Ai i jepte menjëherë hakun atij që meritonte. Ai tha: "Jo, për ujin më parë e kërkoi Hasani, prandaj dhash atij më parë." Me këtë sjellje, pejgamberi ja kishte dhënë hakun Hasanit, ndërsa Hysejnin e kishte mësuar të ishte durimtar dhe i kishte treguar që t'i ja përparësi vëllait të tij dhe që të mos e lakmonte të drejtën e vëllait. Ai gjithmonë thoshte: "Besimtari i vërtet është ai që ja dëshiron tjetrit atë që ja dëshiron vetes." Sa pejgamberi bukur ishte ai, sa mirë për ata që ndjekin shembullin e tij. Hasani dhe Hysejni humbën. Ata ishin dy trëndafilat e pejgamberit. Profeti ynë nuk mund të rrinte pa i parë ata. Edhe Hasani e Hysejni ishin shumë të lidhur me gjyshin. Ata po jetonin çastet më të lumtura të tyre. Dy vëllezërit gjithë dritë hidheshin, lodronin, kapeshin dorë për dorë dhe shëtisnin. Edhe atë ditë, dorë për dorë kishin dalë në për livade. Ai pasur mendjen tek rruga, ishin larguar shumë nga shtëpia. Kur deshën të ktheheshin në shtëpi, e kishin harruar rrugën e kthimit. Ndërkaq, në anën tjetër, nëna e tyre ishte shqetësuar dhe kishte filluar t'i kërkonte. Kur nuk i gjeti, u merakos dhe lajmëroi në çdo vend. Ata që e dëgjuan, filluan t'i kërkonin fëmijët. Edhe profeti ynë i dashur, ndërsa po rrinte me shokët, mori lajm se kishin humbur nipat e tij. Ata që kishin dalë për t'i kërkuar than: "I kërkuam kurdo, por nuk i gjetëm askund." Profeti ynë i dashur nuk u shqetësua as pak përballë këtij lajmi të trishtuar. Ai i kërkonte në qetësi rrugdaljet në këto raste. Pastaj, atyre që i kishte pranë u tha: "Çohuni t'i kërkojnë bitemi." Kështu të gjithë së bashku filluan t'i kërkojnë Hasanin dhe Hysejnin. Shëtitën rrugë më rrugë, shtëpi më shtëpi, dhe dolën në çdo shpat mali. Në fund të kërkimeve të gjata, i gjetën ata në shpatin e një mali. Dy vëllezrit kishin përqafuar njëri tjetrin dhe porrinin. Të dy i kishin bërë sytë katër nga frika, sepse përpara po i prisë një gjarpër që i kishte hapur gojën e madhe. Ndërsa ata ishin në një gjendje që nuk dinin çfarë të bënin. Në atë çast, e dëgjuan zërin plot dashuri të gjyshit të tyre. Ju hodhën në qafë me gëzim.
profeti yni përqafoi të dy bitë bukur dhe i mori në supe. Nuk kishte ç'të thoje për gëzimin e dy vëllezërve, sepse gjyshi i tyre i dashur kishte arritur në çast dhe i kishte shpëtuar ata prej një rreziku mjaft të madh. Këshillat e arta. Hasani dhe Hysejni rriteshin me këshillat e arta të gjyshit të tyre. Ai i edukonte ata në mënyrën më të bukur. I mësonte të ishin të dashur me gjallësat dhe bujarë dhe të sjellshëm me njerëzit. U tregonte se sa i domosdoshëm ishte adhurimi për jetën njerëzore. U thoshte se një fëmijë që i kishte mbushur 7 vjeç duhet të fillonte të falte namaz. Hysejni ishte më i vogël. Ato që i thoshte gjyshi ai vetëm i dëgjonte. Ndërkaq, Hasani donte t'i bënte më një herë ato që i mësonte. Gjyshi, i cili e pa se ai ishte kaq dëshirues, e mësoi atë të falte namaz dhe pastaj e këshilloi. Fali 5 kohët e namazit, pa i lënë pas dore. Çdo gjë që t'jep dyshim lëre. Drejtoju asaj që nuk të lë asnjë dyshim, sepse e drejta i jep zemrës së njeriu qetësi, ndërsa gënjeshtra i jep shqetësim. Gjëja më urryer e profetit tonë të dashur ishte gënjeshtra. Ndërkaq, ajo që ai e donte më shumë ishte drejtësia. Pejgamberi ynë i dashur donte që Hasani dhe Hysejni të mos i ndaheshin drejtësisë. Ai u tregonte atyre se gënjeshtra e dëmtonte shoqërinë dhe vetë njeriun. Dy vëllezrit e këndshëm e dëgjonin me vëmendje Hazret Muhamedin, që ishte edhe pejgamber edhe gjyshi i tyre. Ata kishin dhënë fjalën vetes që kur të rriteshin, do të bëheshin si ai. Këtë dëshironin më shumë se çdo gjë tjetër. Me këto mendime, ata u zhytën në fantazi. Sa bukur ishte ta dëgjoja atë. Usameja ishte një fëmijë i dashur dhe i zgjuar. Ai ishte djali i dadës së pejgamberit ton, profetit alayhi salam, Umu Ejmenit. Baba i tij kishte rënë shahid në luftë. Ndërkaq, ai e kishte harruar dhimbjen e mungesës së babait nga dashuria dhe interesimi që kishte profeti për të. Ndërsa pejgamberi ynë i dashur vinte në njërin gjuatë, ndërsa në tjetrin nipin për Hasanin. Pastaj i puthte dhe lutej për ta. Usame si lexoi në fytyrë lumturia që ai porrite në shtëpinë dhe prerin e pejgamberit tonë të dashur. Ati i thonin fëmia që pejgamberi e do shumë. Një ditë Usameja ishte penguar tek pragu i derës dhe ishte rrëzuar, dhe kështu kishte përgjakur fytyrën. Profeti ynë i dashur i tha gruas së tij: "Pastroja fytyrën fëmijës." Hazreti Aisha veproi, por jo shumë shpejt. Kur e pa profeti ynë i dashur se ajo e mori punën me ngadalë, u hof dhe ja pastroi fëmijës plagën vetë, dhe më pas i lau fytyrën. Ai shpesh thoshte për Usamen: "Sikur Usamja të kishte qenë vajzë, do t'i vija xhevahire, do t'i vishja rroba të bukura dhe ta zbukuroja atë." Usameja i donte shumë kafshët. Prandaj mbante shumë kafsh. Kishte qengja, qen, mëz, gjel. Pejgamberi që i shikonte lodhjen e tij me kafshët i thoshte: "O Usame, ki kujdes me kafshën për cilën kujdesesh, përndryshe kafsha do t'ankohet për ty tek Allahu në ditën e Kiametit." Usame e dëgjonte profetin dhe ishte shumë i kujdesshëm në përkujdesjen dhe ushimin e kafshëve. Ai kurr nuk i lëndonte ato. Bënte gjithçka mundej që ato të ishin të qeta dhe të lumtura. Profeti ynë i dashur shpeshherë e hipte Usame në devenin e tij dhe e shëtiste. Në këtë rast nuk kishte njeri më të lumtur se Usameja. Usame u rrit në edukimin e profetit ton. Ai u bë një djalë respektueshëm, me moral dhe punëtor. Ai nuk dëshironte të rrinte pa punë, qofte edhe një çast të vetëm. Kështu, qysh në moshë të vogël e kishte mësuar kalorimin, hedhjen e shigjetës, notin, vrapimin. Në shumë gjëra, ai i kalonte moshatarët e tij. Pejgamberi i cili e pak për përpjekje dhe vendosshmëritë të tij, kur u bë 18 vjeç, e vuri Usamen si komandant në krye të ushtrisë islame. Usameja ishte i lumtur dhe krenar nga kjo detyrë që i dha pejgamberi. Ai u mundua gjatë gjithë jetës ta fitonte dashurinë dhe interesimin e pejgamberit ton alayhi salam. Mirësjellja.
Tashmë Hazret Hasani edhe Hysejni ishin rritur. Pas viteve që i kaluan në edukimin e gjyshit të tyre, ata ishin bërë dy djem besimtar. Nga sytë të dyve, shpërthejnë të zjuarësia. Fytyra e tyre si hën gjithmonë qeshte. Ata ishin të përpikt në adhurimet e tyre dhe nuk i linin as pak mangët në namazet. Ata kënaqeshin shumë duke dalë 5 herë në ditë para Allahut të lartë. Por, si që kishte mësuar gjyshi, ata ishin të sjellshëm dhe dashamirës. Nuk lëndonin askënd dhe nuk i turpronin njerëzit duke u thënë në sy gabimet e tyre. Sjelljet e tyre të matura dhe të mira vlerësoheshin nga të gjithë dhe për to flitej në çdo vend. Një ditë, të dy vëllezërit ulën në shatërvan për të marrë abdes. Aty e pan edhe një burr të moshuar. Hazret Hasani e pyeti me zë të ulët vëllain e tij. Ky xhaxha i moshuar merr abdes në mënyrë të gabuar. Vall, si t'ja themi këtë gjë? Hazret Hysejni tha. Këtë duhet ta bëjmë pa ja thyrë zemrën atij. Hazret Hasani i përshpëriti vllajt të tij duke i thënë: "E gjeta. Ta pyesim atë se a marrim ne mirë abdes apo jo? Pastaj të marrim abdes shumë mirë. Ndoshta atëherë ai e kupton gabimin e tij." Hysejni e pëlqeu këtë mendim. Shkuan dal nga dal pran burrit të moshuar dhe Hasani i tha: "Xhaxha, kemi një lutje për ju. A mund të na shikoni se si marrim abdes? Dhe a mund të na thoni a e marrim mirë apo jo?" Burri i moshuar tha: "Sigurisht që po." Të dy vëllezrit filluan të merrnin abdes. Burri i moshuar po i ndiqte me kujdes. Ata morën abdes shumë bukur. Pastaj u kthyen nga burri i moshuar për t'i dëgjuar fjalët e tij. Burri të vjetër i qeshte fytyra. E kuptoi se pse ata e bën këtë gjë, edhe u emocionua shumë. Me sy të mbushur me lotë tha: "Rrofshi fëmijë, unë marr kam abdes gabim, po ju jo. Gabimin që e bëra ma treguat aq bukur, saqë kjo u bë mësim shumë i mirë për mua. Ju falenderoj shumë që më mësuat të marr abdes siç duhet." Hazret Hasani dhe Hysejni u gëzuan që e ndihmuan burrin e moshuar pa ia thyrë zemrën. Ata kishin mësuar nga gjyshi i tyre i dashur që të ishin kështu, të respektueshëm, të matur dhe të sjellshëm.